Edhe këtë natë me harin, këtu tek ne. Bravo, ti edhe knon mirë. Hajde shohim se sa shpejt mundin me lexu këto tongue twisters. Nëse i lexon çto fjali pa u lidh, edhe i lexon shpejt i fiton 20 euro. Shit si shiti 7 shishe shërupi, 7 shishe të shpëtuan pa u thyer. Tre trima të trullosur, transportonin tri Shpejt, shpejt. trungje të trosha te tre traktor. Çuni çau çatin çatia çau çunin çuni prap çau çatin. Hajde. Çuni çau çatin, çatia çau çunin, çuni prap çau çatin. Pranvera pruri pran, projt prush, prushi përvloj pranverën pran projt. Bravo, ba. Ti edhe knon mirë. Ke fitu 20 euro, edhe 30 giga prej Supersimit vynë se ti knon dasma kudo në për shqiptari, kështu që i shfrytëzon me të mira. Faleminderit shumë. Hajde. Edhe këtë natë me harin, këtu tek ne, në mesin ton. Me super sim, hej. Thank you shumë shumë. E te, a i kishe lexu pa gabu, mos harro me shkarku aplikacionin e Super Sim edhe me marr pjesë të loja shpërblyse për shumë dhurata.